Të kemi pretë, po, të citës në kjo jemi në situatë që po shkojmë vetëm zjedhe, kjo ishte pyetja ime. Tani pyetja është kjo. Po, tha opozita, për fatin ton të keq tha, po shkojmë deri në Europës pa PD. Nuk mund të shkohet. Ja po ta them, për fatin kjo është retorik, për fatin të keq, mirë. Nuk shko, kjo është një, janë, kjo është gjarë e rëndë për Shqipërinë, vajt janë zgjedhje pa opozitën, kur kjo mund të evitohet si ngjarje, është e rëndë dhe pa perspektivë, pa të ardhme, po ja them, nuk ka të ardhme. Asë në konceptin banal që kush po e merë pushtetin e kush do të gëzoj pushtetin, ata kanë bindje që i kanë votët nëse marë vesh, pëse nuk shkojnë drejt një fitorje që t'ja njo dhe opozita, pala tjetër. Pra përmes një marrëveshje. Unë jam personi që dhe në të studio dhe ma përmendi... Se të ruajnë shtetin dhe parimet e shtetit të të batoni. Ja për them edhe gjë që nuk ka punë... Kur e përfëndon, unë e kam me... Jo, kur të thotë, cilin parim të... Unë kam folë vazhdimisht sepse marrëveshjet nuk janë kundërshtim me parimet e shtetit. To parimet e ligjit i prodhon politika. Vetë legislacionin e prodhojnë marrëveshjet. Në parlament e tjere tjere. Tani këtu unë kam folë vazhdimisht dhe po e përsëris prapë, dhe më thënë që unë gjithë një shpresoj për mundësin e një kompromisi në kuadrin e ndërgjegjësimit të Edi Ramës pikëspari, se nuk mund të aqoj vendin asë në Evropë dhe nuk mund ketë asë të ardhme vetë me këte zgjidhje që ai ka propozuar. Paske pas shpresën të kotë nduket, pret se jo, Rama deklaroi që do shkojë vetë. Jo, unë që besoj, unë nuk jetoj dot pa besim. Po s'ka u printuar me pjesën e votimit. Unë më mirë pranoj të më zhgënjej tjetri se sa të mos e besoj paraprakisht. Kjo është pikpamja ime, dikush tjetër ka pikpamje tjetër. Dhe fakti që Edi Rama ka bërë disa lëshime, unë ja kam njoft edhe në këtë studio, do thotë se ai një vetdi e ka se kjo opozite ka një problem. Dy probleme, po të mos kishte, ta dini askus do merre me te, dhe vërtet do ndodhë ajo që thot Lenzi dhe Batoni, që do shkon të po bën një aventur. Por ka një arsye të madhe, dhe kjo arsye ka fitu të rrem. Edhe të paketën me Kalister u reflektuan këto arsye, Rama paradoksalisht, 10 ditë pas paketës, improvizon gjoja dialogun në vend që të bëhe minimalisht do të brunë të paketën, por në funksion zhblokimit krizës shtot edhe një. Po. E vend e në vështërsi kundështarin, shkon dhe rrudhë paketën për të më zbo marveshe, dhe jo. Tani këtu... Po se Rama thot aty janë 5 veta që duan të pengojnë vetingur. Ati po them, kjo është një gjoj që do shive, tani me qenë se edhe këte e vazhdojnë, do të... Tu është bo një protest me datën 20, pastaj qadra ka pas për qëllim që të mbaje gjallë këtë kauzën, nuk ka qenë manifestim i numrit njerëzve qadrë, dhe e kam ledzu gabim. Ajo ka qenë për të mbajtë. Me datën 13 është protesta tjetëri, i është kalu fjala qytetarve. Do i pyes për protestën, ja të baroj Batoni me...